Ka mundësi me qindra. Po gabimi që nuk e kom majtë kështu një evidencë, me gjithë se tash 3 vjetë e kom një evidencë, po më dhimet që nuk e kom prej fillimit kur ja kom nis. Ka ma shumë se 500-600, muj me thonë mira. Me madhësi të mdhaja, të vogla, më pëlqejnë shumë motivet me ku e paraqes grun. Unë përpara kom punu punime pak ma ndryshe, me tematika ma ndryshe, mirë po pas luftës ju kom kthy këtyne punimeve që i shihni ju sot, edhe jom kthy në identitetin tonë. Kështu që më pëlqejnë shumë motivet me ku e paraqes grun, gruaja, do më thonë gruaja për mu është si shtyll e familjes, edhe me gjithë shpirtin ju kom përkushtu këtyne punimeve të mija. Edhe e shoh që pëlqehen shumë. Po më pëlqen shumë se njerëzit janë vetëdisu sot që arti është mbi të gjitha. Edhe secili ka dëshirë mi pas një pikturë në dhomën e tyne, ose një pikturë që e dërgojnë si dhuratë. Do të thotë nuk po dërgohen mo si përpara ëmbëlsira ose diçka tjetër, po sot të une, po flas për të unë, porosisin piktura, edhe ju qojnë si dhuratë. Si këtu, po edhe jashtë vendit. Jo veç këtu të na, po edhe jashtë vendit i dërgojnë pikturat e mia si dhuratë.